këtu në Wake Up bashkë me Greta Thunberg, sot mëngjes deputete e Partisë Demokratike, gjithashtu kryetare e Komisionit të Punës, çështjeve sociale dhe shëndetësisë. Mirëmëngjesi. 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 Doja të të pyesja si e me zgjimin herët, po kështu si dukesh ti, kanë filluar ta rregullojnë. Çka top do të thënë. Nuk kanë qenë gjithmonë top, po. Kur vjen top do të jesh on top. Interesant. Si e me zgjimin herët dhe për tek sa e cila është rutina jote e ditës. Po fjetë herët do zgjohesh herët. Po fjetë një gjysmë siç na ndodhet edhe miku im ditë, domethënë që duhet shohim shumë nga emisionet politike, pastaj të bëjmë sa telefona, si e tha, pse e tha, ça pati, po si ishte kështu. Okej. Të dëgjoj. Pastaj ato mbarojnë 11:30-12, adrenalina vazhdon deri 1 e kështu me radhë, flihet në 2. Po, edhe kur të ftojnë në një studio, adrenalina çon. Ajo pastaj sa që të biesh. Pa diskutim, pa diskutim, sepse do kthehesh në shtëpi, do t'i thuash edhe rastin tim çunit që pse ndodhi kjo dhe ajo, se ka filluar dhaj të ndjeki politikën më egër se unë. Oh. Nuk është lajmë i mirë për mua. Po si e ke rutinën në mëngjes, Grida? Qëfar bën? Rutinën në mëngjes, pi 3 kafe të shkurtra. 3? Njëra pas tjetrës. Të shkurtra fare, kështu short shots. Përpiqem të bëj 15 minuta një kështu biciklet thjesht aty te... Cardio. Te, po, aq. Përpiqem, se kur e them të duket si kur bëj namin, në fakt, po e kam shumë autokritik të që them, që se bëj do gjithmonë. Edhe dushim mëngjesit edhe vijohet domethënë. Por që është mëngjesi nuk e di se sa e kanë shqiptarët. Le të qëndrojmë te dushim mëngjes. Me qenë se po flisim për dushim. Jo, nuk e di sa kanë shqiptarët që e fillojnë mëngjesin me ankth, domethënë unë nuk e filloj aq qetësisht sepse filloj edhe dhe mendoj për 200 gjërat që janë për të bërë gjatë ditës, sepse më duhet ndryshoj shumë regjistër, le të themi, gjërash dhe punash. Tani dukesh në formë, merresh ndopak me palestër? Wow, më mori pyetjen. Tashti, këtë revolucionin që ka bërë ky zotria këtu nuk e kam bërë akoma. Merem 3 herë në javë në kushte shtëpie me një tutorial telefoni, edhe e këshilloj kujdo që mundem nga njerëzit që janë karrierë, domethënë që kur thon s'kam kohë të shkoj në palestër, historira të tilla, i them që 15 minuta, 20 minuta gjenden gjithmonë. Po. Domethënë 20 minuta në kushte shtëpie për mua ka funksionuar, sepse unë kam dhe bezdi ambientet me shumë njerëz në një farë mënyrë, sepse jo se i kam bezdi se i du shumë, sepse unë vi nga në karrierën time nga njerëzit, por kam bezdi në kuptimin që nuk arrit do t'i kthej përgjigjen e zakonit që ne kemi, nuk e di sa e ndjeni juve se jeni persona publik po ashtu, por që kur hyn në një palestër dhe të flasësh për politikën, është gjë që nuk shijon aq. Dhe nuk mundet mos flasësh se nuk mirë kuptohesh. Është vërtet, më ndodhe mua që duan të flasin për politikën dhe ndonjëherë se di edhe për çfarë kam fjalën, se ata presumojnë që unë gjithmonë jam në më të fundit. Po ka njerëz që dalin nga liçeni një herë dhe postojnë 7 herë me atë. Do të thotë që ti nuk bën këtë sport më atë, po bravo, qoftë komplimente sepse arrin të ruash 15-16 minuta me ushtrime kështu. Sa mendon që është e rëndësishme pamja për njeriu për të qenë i suksesshëm në atë që bën? Mbi 50%. Mbi 50% sepse imazhi është porta. Pastaj përmbajtja dhe disiplina dhe puna e tjerë janë pasi ke hyrë. Por ne jo sot, se diskutohet sot rrjetet sociale, komunikimi shpesht edhe imazhi, filtrat e tjerë etj. Çdo gjë shkon drejt estetikës. Por kjo ka qenë vërtet që në kohën e revolucionit iluminist. Francezët thonin që qytetërimet janë estetike në fund. Domethënë janë shije, pse? Sepse as e mira fundore nuk gjendet, as e keqja fundore nuk është prekur, ka gjithmonë më mirë, ka gjithmonë më keq sa i përket jetës reale dhe konkrete. Ajo që mbetet gjithmonë është shija, subjektivizmi, ajo që është për secilin e këndshme e mirë që jep në jetë. Në këtë sens, estetika prevalon. Domethënë, le të themi sa gjëra që duken. Në rastin tënd, për shembull, bukuria ka qenë port, ndoshta hyrse apo dua të them këtë gjë, të ka penguar, të ka paragjykuar apo të ka çelur. Në Shqipëri unë ja them, sidomos vajzave dhe zonjave, ja them eksperiencën time. Domethënë, në Shqipëri një tendencë rrethit të ngushtë është të kompleksoj. Domethënë të thonë që shiko se seriozisht nuk merresh kur je e bukur. Por bukurin në një mënyrë apo tjetër e jep natyra. Edhe unë them shumë shpesh. Patjetër mund të kesh ndër mirëmbajtjen dhe stilin dhe skimon dhe klasën. Po thonë që janë të bukura ato që janë. Jo, po them që me disa veti lind njeriu. Edhe me pjesën e bukurisë lind, i cili nuk është lotari, po themi, lotari gjenetike po. Pavarësisht se epoka moderne solli që e bukura është stil sot. Nuk është më çështje vetëm klasike, domethënë tiparit bukur. Fatmirësisht sot për mua kirurgjia plastike ka bërë revolucion mirëqenien mendore më shumë se sa në atë estetike. Pra të ndjehen mirë nga pikpamja e bukurisë, jep të ndjehen mirë nga pikpamja shpirtërore. Njërës, pa diskutim. Pra, i jep pro edhe
kirurgjisë plastike. Pa diskutim me klasin e vet. Nuk jam me ndryshimin e identitetit të individit, apo nuk duhet dal nga, do të thonë mund të ketë raste në të cilat ka një tendencë për të shkuar drejt bukurisë që shikohet shpesh në nëpër foto apo nëpër etj etj, por bukuria duhet të qëndrojë brenda identitetit, personalitetit të njeriut. Jo, jo të shkëmbesh me mamin dhe mami s'të njeh. Ose të bëjmë si kopje fabrikës, kështu që ajo që them është, për sa kohë që politika është arti i komunikimit me shumicën, është arti i komunikimit, dhe sa është arti i komunikimit, 70% është imazh. Gestikulacion imazh. E lejon dhe kjo. Hyn me këtë avantazh në rast se ka. Mund të lejo kjo që ti jesh edhe pak më e rrept. Për shkakun sepse është një paragjykim që thonë politikanët shqiptare sillen si burra. Pra ti mund të mbash një qendrim më të fortë, por në të njëjtën kohë e vesh me një imazh më estetik. Besoj, nuk e di, gocat mund ma thonë këtë. Kjo ndodh në çdo hap ose në çdo dimension të jetës, karrierës, le të themi kështu. Ne në politikë mund ta kemi të detyruar se kemi kundër pro kundër gjithkohë, pra jemi gjithmonë në extreme, in extremis. Dhe kur do jesh kundër, nuk mund të jesh kundër e buzëqeshur, sepse ka një gjë që cinizmi komunikon në Britaninë e Madhe, komunikon në vendet e Ballkanit të Perëndimor, si në të cilat jemi ne, në të cilat zorse kuptohet ironia dhe cinizmi në kohën e dur, ëh, pra me shpejtësinë e dur, pra komunikon ngadalë. Në këtë kuptim, ne jemi detyruar të themi pro kundër për të bërë jemi. Për mua nuk është e dur, ëh, në një farë mënyrë, pavarësisht se është një gjë që unë dita bëj domethënë. Tani komisioni u pezullua dje, ëh, u mbyllën punimet e komisionit, kështu që drejtësia u tregu. Qartë, megjithëse unë mundsoj sepse për shkakun edhe kundërshtar politik të shohin në sy kur ti flet. E ke parasysh vetë të përqendruar. Kjo ndihmon, kjo ndihmon po. Po, ke patur ndonjë moment që je ndier keq ose je mërzitur dhe je prekur për faktin se je femër, duke qenë që je në një realitet ujqërisht e mund me meshkuj të rraft, të egër? Absolutisht jo. Pakas arrogante as për nga goja. Në qënë se jeme ujqër, qëfar kafshë do të të simbolizonë të? Mua, të tërre. Unë jam felin, që nga momentin që edhe në verë kam ftohtë, dhe mundet që në pranverë të ndezo gjakun, unë e di që jam felin. Që kemi bashku, unë jam të rapeleshi në të torë, sa bukur. Po jo një mazë shpije. Ah, bravo, bravo, të po mendoja. Një pandër. Luan Mali, diçka e tillë, pa një rrëqevull. Tani më qesë për shqiptarin. Çfarë do duhej vlerësuar më shumë sot? Tek bukuria? Tek e përgjithshmja, te njerëzorja, te vajzat, te djemt. Së pari unë do këshilloja nga pikpamja e veshjes, përdorimin e atyre që quhen basics. Jo shumë nga tresa, le të themi kështu. Pra, përdorimi të thjeshtës e një ngjyrshave etj. Në veshje është gjithmonë avantazh i sigurt. Nuk ka asnjë diskutim. I të pastrës për shkak. Sidomos në media, sa më shumë thjeshtësi në kuptimin e klasikes dhe sa më pak lara, po them. Më pak tigra, më pak zebra, më pak ato zigzagë. Ky stili i bluzave siç ka bledi sot me stampim dhe me një xhaketë do të kishte qenë shumë i mirë për djemt në kuptimin e një kohe moderne, domethënë nuk ka nevojë që në çdo atmosferë të sjellim seriozitetin këmish dhe kollare. Eksakt, domethënë. Këmishat me mëngë përveshura në Amerikë janë përdorur këtu dhe në kohën e edhe 10, le të themi edhe 10 apo 15, një dekadë gjysmë që u futën në politikë në të njëjtin sens. Kështu që Obama i përvishte se kjo tregon një njerëz që punon për çka. Madje edhe Kennedy në. Po pse jo? Në. Po në daljet e tua, në veshjet e tua, gjithmonë je shumë e kuruar. Pra, edhe duket, nuk kemi nevojë ta them. Çfarë ka më shumë në garderobën e Gridës dhe sa shpenzon Grida për t'u veshur? Se shiko, unë nuk kam asnjë problem të vesh një Zara. Me një gjë që është blerë për 4 vitesh që mund të jetë kputç, që hyn gjithmonë që gjëra që ju e dini që ju duan, domethënë. Ato që duhet të jenë gjithmonë aty, duhet të jenë gjithmonë. Kuca nude, kuca e zezë, element të këtyre bazikeve që ju thash. Xhaketat janë shumë të domosdoshme në profesione, qoftë edhe të medias, qoftë edhe të politikës, pa diskutim, sepse je gjithmonë në zonë komforti, domethënë. Por ndryshimi ngjyrës xhaketave të sjell në një lloj update-it, domethënë, në këtë sens.
Më pëlqen shumë stili i fundit që i ka shkon drejt lirshmes, domethënë xhaketës së gjerë. Ëh, po. E cila automatikisht i kur mendoj që po të vishej një gjë të gjerë, dukeshe më më e shëndosh, në fakt është e kundërt. Dukesh tani oversize është më i preferuar. Çfarë preferon lukun tën sepse ke eksperimentuar goxha, ka nga ata që të krahasojnë edhe mund të kesh ndikim nga Franca, ndoshta me vajzat që janë bërë pjesë e revolucionit francez apo nuk ka asnjë lidhje me këtë? Nuk e di, nuk unë i pëlqej shumë French style, nuk di të bëj asgjë nga sofistikim kemi shallit francez. Di që në shtresëzimin francez, po mos të lidhësh shallin në mënyrën e duhur, nuk hyn në klasat e tyre aristokratike. Le të themi, por pra, këtë e thash të gjithën me ironinë e faktit që ne jetojmë në një shoqëri që po bëhet vet. Në një farë mënyrë secili nga ne, fatkeqësisht e them këtë, nuk ndjek dot një akademi profesionale të asaj që është aksesorati i karrierës. Domethënë, ti hyn karrierë, okay, do të lexosh ligjin, por ligjin problemi është një si ta bësh të bëshëm dhe e dyta është ta bësh të kuptueshëm se çfarë po ndodh. Dhe kjo e kuptueshme se çfarë po ndodh, nga e cila vuan politika shqiptare në tërsi, është në minimumet e veta. Pse? Se komunikohet keq. Pse komunikohet keq? Se nuk ka akademi të mirëfillta të komunikimit dhe të atraktivitetit të njerëzve të vëmendjes tyre. Pra kurrikula universitare, po themi, ka nevojë për mbështetje të tjera. Po praktik, për mbështetje update-it, le të themi, çdo të komunikimit. Ti kam parë vazhdimisht edhe rrjetet sociale lëshon mesazhe kundrejt të rinjve, vajzave, po jo vetëm edhe djemve. Edhe kemi shumë të rinj që po ikin, po largohen, qofshin çuna, qofshin goca. Edhe kjo është një moment dëshpërues, edhe pse politikisht opozita mund ta shfrytëzojë sepse është në kurrizë të qeverisë, por e di që nuk i bën qefin kërkujt që ky vend të zbrazet. Çfarë do të thoshë ti djemve dhe vajzave shqiptare, rinis shqiptare sot në këtë pikë që jemi? Atë që i them në këto trajnimet e vogla që përpiqem të bëjmë fundjavë kur ma lejon koha, unë jam e djathtë, ose jam e djathtë te kjo partia e djathtë, apo sa e djathtë është ajo parti, që ha shumë diskutim. Po. Unë jam e djathtë se besoj te individi i suksesshëm dhe mendoj që vetmja gjë që tërheq shoqërinë përpara është ky i suksesshëm duhet vendosur në krye që të jetë lokomotiv. Këtë nuk e kemi arritur ne në shoqërinë tonë. Pothuajse në asnjë sektor. Mund të jenë këto sektorët e IT-s, teknologjisë informacionit. Pse e them këtë si ilustrim? Sepse aty ti nuk e çfarë bën. Domethënë të duhet që ai produkt të dukshëm të bëjë diferencën. Por në të gjitha produktet që dukshëm ne nuk e bëjmë dot diferencën apo nuk matet nga konsumatori, nga le të themi pacienti, klienti, votuesi po doni, ëh, se gjithë këto janë stakeholders, pra, grupi interesi, aty ne dështojmë par excellence. Pse? Sepse akoma nuk është ngritur le të themi stega standardit, që kush është standardi perëndimor që kërkon kjo Shqipëria jonë të shkojë. Në këtë kuptim, do ta them pa asnjë lloj problemi, nuk është çështje marketingu fare. Top Channel është avantgard perëndimor për shkakun. Na, në standardet që përfaqëson sidomos me këtë fashën rinore. Dhe që nuk e ul këtë standard është një pjesë e le të themi e vlerës madhe që ka. Në këtë kuptim, çfarë duhet të thon? Politikisht mund të thuash 100 gjëra. Mund të thuash që do t'jap bursën, mund të thuash që do t'jap 3 fishin e pagës 3 vitet e para nëse qëndron dhe je excellent. Mund të thuash që do të lidh kaq kontrata pune për le të themi 11000 student, të cilët dalin me mesatare mbi 8 të rënd dhe do t'i mbaj motivoj. Të gjitha këto janë pjesë politike dhe janë politika zhvillimi reale që unë i kam diskutuar tek botimi dhe i shkruar tek koha për politik. Pra koha për politik nuk është mundim njëri tjetrin me llafe, është të mundim njëri tjetrin me teza. Për çfarë funksionon? A janë të përfaqësuar të rinj sot në politikën shqiptare? Nuk e duan fare. Nuk e duan politikën. Dhe fatkeqësia është që vinë në politik dhe i detyrojnë që të plaken. Është shumë e vërtet. Vinë politik dhe i detyrojnë të mbajnë pankarta nëpër mi... plakën në shpirt. I plakin, ja ulin gjithë energjin që në fakt duhet t'ja përdorin, e kundërta. Ata kanë energji për t'ja përdor, për t'ja kanalizuar në gjën e dur, dhe ata në fakt vinë dhe zbresin gjithë energjin e re që kanë, sepse pa diskutim politika shqiptare sot është establishment. Historia po përsëri edhe si farsë edhe si tragedi po doni. Domethënë, janë gjëra të cilat ne i shohim për ditë, të cilat nuk na surprizojnë më. Unë personalisht, dje mund të kem bërë zapin kanalesh, në emisionet politike, respekt folur për kolegët tuaj gazetarë, që të gjithë përpiqen maksimalisht,
Por se çfarë do të thuat aty për mua është filmi i parë. Është e njëjta gjë. Kur është për mua që hyn që jam në këtë profesion filmi i parë. Po për një të ri i cili nuk e ndjek fare rrjedhën as të intrigës politike, as të pazarit politik, dhe se kupton as i lojë politike, ëh? Pra po thua që të rinjt kanë brum, kanë energji, janë të mirë të rinj çiftar, por dhe... në politik shtrydhen. Pra dhe në, jo shtrydhen, se po shtrydhen ku mangjen. Jo, shtrydhen le të themi pa u marrë atë. Lihen të fishkën. Lihen të fishkën në atë kuptim. Faleminderit Deti. Dakor, kemi një se duan që ta shfrytëzojmë kohën, kemi një e kemi quajtur pyetje rrufe. Disa pyetje jashtë të normaleve, të zakonshmeve, por që mendoj që do i menaxhosh shumë mirë. Do zgjidhje: respekt universal apo pushtet të pakufishëm? Oh, respekt universal është pushtet më i madh. Okay. Pa diskutim. Më mirë të kesh një shërbyese personale apo një kuzhinier personal? Kuzhinier, pa diskutim. Ke një ushqim të preferuar? Nuk ha me shije më, është problem i madh. Më mirë të mos hash mish kur apo të jesh e detyruar të hash vetëm mish? Më mirë mos hash kur. Okay. Do të rregulloje Shqipërisë ekonominë apo mentalitetin? Mentalitetin, pa diskutim. Tu mund të elaborosh pak më së fundi. Po, mentalitetin. Ekonomia pa njerëz nuk është ekonomi. E gjithë bolla e ekonomisë zhvilluar lufton të marrë burime njerëzore. A më thon, më mirë të dish se sa të kesh. Që të kesh duhet të dish, patjetër që mundson pastaj paraja të mëson. Po që ta ndërtosh paran nuk vjen kurrë nga mosdia, vjen nga dia. Pra, nuk është më një diskutim veza pulën apo pula vezën. Është një diskutim shkak pasojë që vjen. Dije, pasurim, pastaj më shumë dije, sepse ke dhe mjete. Por nuk vjen kur, sepse ke do mësosh. Edhe do mësosh, por nuk mundesh kur të zëvëndsosh atë që është dia e krijimit, dia fillestare. Duhet të dish. Ne nuk kemi as pulën as vezën. Se sa duket. Nëse do të kishe në dorë, do të ndryshoj rezultatin e zgjedhjeve të shkuara apo të zgjedhjeve të ardhshme? Nëse do të kisha në dorë, do të ndryshoja forcën e njerëzve për të reaguar. Okay. Është e vetmja, do me thënë, e vetmja gjë që duhet. Dhe nëse palët kanë me vete njerëzit që reagojnë, jo palët që reagojnë, atëherë po kemi arritur ndryshimin. Si është puna ndryshosh një rezultat i cili mund të të kthehet në bumerang për sërritje të njëjtave rrethana dhe të njëjta gjëra. Dhe fundit, do doje të kishe zërin e Adele apo paratë e Bill Gates? Paratë e Bill Gates, jo. Paratë e Bill Gates nuk të doja të kisha për arsye se, domethënë, duhet të ketë Bill Gates për të bërë atë që bën Bill Gates, unë atë s'dita bëj. Tani ai nga talenti ka dhe ato para. Sigurisht. Ku zërin e Adele? Patjetër që zërin e Adele, nëse duhet zgjidhja. Sa nga paratë nuk është keq, se me atë s'do ka bërë shumë para. Jo vetëm për atë, por sepse unë shikoj arti ka një gjë që nuk e ka as shkenca as politika, të ringjall. E vërtet, jam shumë dakord për këtë. Grita në fund. Dua të jap një shans, sepse njerëz që na dëgjojnë, e thash edhe më herët në këtë kontekst, njerëz që largohen nga ky vend, a ka një shpresë? A ka diçka për të luftuar, për të ndenjur, për të qëndruar, qoftë kjo nga opozita apo kushdo tjetër që tenton ti përfaqësoj shqiptarët? Së pari nga perspektiva personale e secilit. Po ky vend nuk ka rregulla loje, nuk t'i jep shumë shanse, ka ulërim për njerëz të aftë, ka nevojë të jashtëzakonshme se po ikin të aftët. Gjëja e parë e kësaj gjëje është e këtij dimensioni është, nëse ky është dizavantazhi më i madh që ka vendi në këtë moment, le ta kthejmë në avantazh. Meqense nuk ka njerëz taft, taftët duhet kuptojnë që janë të domosdoshëm. E parë. Bën më të rëndësishëm pra. Pra bën më të rëndësishëm. Janë burim më i rrallë dhe për këtë arsye çmimi do ta kenë më të lartë. Si kështu që po kanë ikur nga Shqipëria, nuk mund të thuash ndaloni dhe mos bëni jetën që ju takon, por ata që ende janë në Shqipëri duhet kuptojnë që një hapësirë e madhe boshe duhet mbushet nga ata dhe të negociojnë fort për vlerën e vet. Të negociojnë pagën, të negociojnë kontratën, të negociojnë kushtet, por duhet të kuptojmë që për profesionistë sot ka një nevojë të jashtëzakonshme. Nëpërmjet vlerësimit pagës, kushteve, kontratës, do të vijë forcimi i tyre dhe pastaj do të vijë zhvillimi i vendit. Nga pikpamja politike, e kam thënë herë tjetër, mjeshtria për të futur në politikë është ti je shumë i aftë në vetvete po të futesh me grup. Pra mos shkohet futesh në politikë se një dikë apo si ti. Tek e tek është një gjë që nuk e përballon dot atë sistem i cili ka brenda shumë nën shtresa. Prandaj futja nëpërmjet një grupi dhe qëndrimi në grup në politikë ku një herë njëri një herë tjetri ndajnë përgjegjësi dhe pushtete të vogla, të deleguara, do të bëj një formulë e cila do t'i bëj ata të mbijetojnë për momentin aktual, sepse momenti aktual nuk është momenti të rres në fakt. Diçka të fundit, meqense përmendë profesionistët, ky vit akademik nisi me bojkot dhe sot pedagogët kanë njoftuar se do të futen në grevë urie. Çfarë mendon për këtë veprim?
Mendoj që duhet të jenë më shumë pedagog se aq. Mendoj që 600.000 lekë vjetra pa rrumbulla kos. Është tallje. Është turp tallje shkelje, nuk diskutohet fare. Mendoj që do të rriten në një masë caktuar sepse është kaq e papranueshme dhe kaq edhe kjo shumë e qartë që duhet rriten, por 10% apo 15% nuk bën asgjë në këtë rritjen e 600.000 lekësh. Kështu që kjo është një histori që do të vazhdojë, përndryshe duhet kemi parasysh, ne jetojmë në një shoqëri tregu. Çmimi i arsimit është i lartë. Nëse s'ka çmim të lartë, ka arsim të varfër. Një mesazh për kryeministrin, sepse ai ka reaguar për çështjen si këtë. Ço do i thoshe kryeministrit Rama e fundit, se mbën me shenjë? Jo, do ta lëm atë që i kam thënë të fundit. Çi ka qenë? Më mendoj që fjalia e parë është shumë e mirë, domethënë që kush e ka aparatin tretës në trum mund përdor gojën për jashtëtitje. Ju bëftë mirë gjithë. Grita tu mazoje zotrin. Kënaqësi e vërtetë dhe nder që të kemi këtu në studio. Ne do të themi mbas pak zonja zotrin me më shumë në Wake Up Top Albania Radio.